tan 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 tan. You can be hero just for a night. Pastaj rritet crescendo ajo kitara. Në Instagram ka video me këngë tim. Ej, si vdiqe David Bowie, qa çifti do ishim bashkë ne. Unë kishte imamin, ai imam që ka Po mirë, punë e madhe, po për art e du, unë nuk e du për krevat. Për art, E, hu, krevati ka marrë flak me kohë, ik. Supermodele për krah, e neti sa vite me te. Po mirë me mirë, supermodeli, po kaq ishte ajo. E, supermodeli është një supermodel kaq. Qa, s'ka ma shumë, s'ke qa krijon ma shumë. Po. Artisti është artist, qa, e, qa do kishim për bashkë. E ka pa filmin në Berlin? Ja. Supermodelin kryn punë edhe ecë. Disa që ishin, sa të ishin parë me droga, që ishin David Bowie. Moj, unë kam pa një film shumë të bukur, po ka, kjo është film i hershëm. Shumë i rëndë, po i hershëm. E kam pa, ua. I rëndë. Që këndon. Bëjnë ato këndon. Qa filmi? Kemi në një gjatë. Kur të më bricjapi marrën për akrepin, së beson kur. A më ngre. Ta bëj dhe unë. Erdha, tha. Mi të vesh një këmish bardhë. Erdha, erdha, prit, prit se erdha. E, ti u zhduk. Unë isha me këmish, po e prisja. Kështu ja bëra tash. Akrep mi, duhet mi ardhë pak ti nga mrapa ati. Ua, qa pas kam thua? Prandaj thotë që? Po. Na? Unë nuk e dija që ishte kjo këtu. Sa thash? Nuk të shpëton gjë. Mos mërzit me mua. Soni edhe të kafshën. Më është bës mundi profesionali se s'flas për me rujt korë. Po unë si gafore që jam për ty, Joria jeme? Ku po shkon mor djalë? Edhe I am dikush duhet çoj underground, këtë pastaj. mysterious. Jam me Sorgini dy Scorpio në shtëpi, ruhuni. E gaforja që i bën skorpionit? Shok. I vjana. Pakën do vdes, gjinisë mashkullore. Këtë kuptim vdekja. Do vdes, po do vdes në duart e një mashkulli, jo të një femre. Vdis, vdis ke skorpioni femër. Po, po. Unë ke skorpioni mashkulli. Te kutia që kishin. Afro, afro. Shijoje moza. Shijoje. Verën apo këtë tash? Verën apo? Verën, verën. E hyra! E bravo. Iku rakia zhak, i, i. Më shkon të mendja kur që këtu është rakia. Këto janë shishe e provete, moj. Këto kishin në kimi në shkollë. Ku kanë fut rakina për këto gjëra këtu? E kanë tharë, tha, që që e interpreton. Se një kom Që që e interpreton, ajo e kanë tharë. Rakia, Ajo pastaj shka e është shumë mur- e fortë. Tash i verën apo ti këtë? Këtë që është? është një verë e pa hapur këtu, e do nej kush. Se na vjen babzim sot. E do nej kush. Më Kostana, cili këtë verë hapur, nuk nga pjedi. Lypi, lypi, se pe gjenë. Ishte fantazi. Qa, qa me pantallona kjo kujtove se ishte punë. Është e pantallonat e tu, Se kam ku e marrë kem mos e shif. Ja, luma pak se e Në meriton. 12 një Shkoj natës, atë- qëndrimet heroike s'kan asnjë vlerë. Shkoj atëhere, i mor një shishe raki, e mor vetë, shkoj të fakiri, thash, ma që ti gotë? Jo, tha, kom timën, oh, shkoj të fakiri. Kjo ma Amy Winehouse, e Amy Winehouse. Për më s'ka në gjë dhe pije shijo, robi ka qef. Qa, prapa aty? Po s'merret bro, pe tavolinën Çka në gratë tua, merret që qa? e aty. Mos kam rejti pik. I'm free. No. Përshëndetje, përshëndetje Skemat. Vanisën. Përshëndetje Vanisën për inat Skemat. gjithëve. Jam nga Vanessa, jam të fol skemat e tyne. Jam kështu. Po, kënaqësia e protagonizmit është gjithmonë shumë më e madhe se sa akuza. Po këtë e din vetëm viktimat. A nejse, Ndrojmë temë. Ishte kjo ishte shumë. Bash, ndrojmë temë, se energji e keqe është. S'ka dashuri këto. Kam gjë. Ku është rakia? Rakia ku është? E ko shoku në pantolla. Jo, jo, venin, venin, kanë marrë shishin e vendës. Të është për diskutuar. Ja, po. Fali, kjo është gota joje Është një apo vere ime? pa opër, ta kush e do nërë direkt. A ne e dum. Aty, aty të dollapi jam e ki. Po kjo dashuria është e jotja apo imja? E ime, që të do mund të marrë. Unë se i liri, i martum. Mi që shijoj. Jaka! Vera është e imja. E lash këtu. Bëra sikur isha gjë. Nicëm bari. Kjo vera është e imja apo juja? Tha, është e imja, po mund ta pini. Po pastaj thash ta pyet pak për dashurinë. E kujt është? Tha, është e imja, tha, po mund ta Marrësh dhe ti. mund ta marrësh. E kupton çfarë? Unë dashuroj dashurinë time derisa pi verën time. Ja, se s'është puna. Po, Fik, se kuptova shumë. po, nuk ka problem. Në fakt është, Në fund ta jap. fundit ky më lejon. Se Adi as ka gjë nuk donte të më lejonte që dashuroj dashurinë time. Kështu që unë prap ju jam Ky shumë mirë prap, jo zotëri. Unë po të jap time. Ah, imja, nuk po merr tatën. Sa ishte gota ime? Dëgjo, dëgjo. Jo, jo, dëgjoj. Jo, pastaj hyn ke punat e pisa. A A ishte, a ishte mësove. ime? A ishte imja? Ua, çfarë shpatulla që kam u dogj dora e humbë. Kjo ishte imja pra? Po fras, Magji, magji, fras, fras. fras. magji. Po thuj edhe të nej gjos, bute pak. Thash pra, kjo ishte ime, thash, nëse është ime, unë e ndaj me ty ta pish. Imagjino se të kishin pak muzikë tani, për shembull. Kush ta jep muzikën e s'bo me pagu me lek. Muzik mas 12-ve. Ua, 10% çmimi do shkoj për muzikë, vetëm lek. Ndaj e sonte në ashta. Nga i shoje. E kam, bum, e kam me burnesh, e kam. nuk Dhe është e kam. baza, po aty fiks E e ke keni në po zonë të ve. rrezikshme, e vejmë në një vend tjetër, thotë. Se aty... Që edhe i dhej që dëm, po të do muza, e që muzik sonte. Dhe që, ja gjithë neve këtu bëjmë firmë, na bëjmë zbritje çmimi, vetëm lëshëm. Baza, baza. Dhe ke shkel. Po. U qyqa, ky ka tendencë, ky ka tendencë seksuale, gjithmonë shkon ke zonat e ndaluara, nuk kam çfarë t'i bëj këtij mikrofon. Pa mërang, do të të gjitha. Thuj, thuj edhe herë, Agaj, thuj. Po unë kam marrë malli me më thonë kujdes Moza, mikrofonin. thuj edhe herë, kërkoja muzikën, se tash të nim. Po, po, sot, sot. Shkon trem, nuk di që. Na e ke dhe i dhej që thuj. Unë kam marrë malli me më thonë kujdes mikrofonin. Ma thuj herë kot për sport. Edhe unë herë kur s'ma thonë, tham pas kanë harru fare që ekzistoj. Do të bëj diçka. Ma thuj herë kot për sport me burnesh. Më thuj, më ja gallej. Soni, kujdes mikrofoni. Mbaroj me më thonë një herë. Ta thot jaka me Po zënë. përpara më thëshin, shpesh derisa më futën në izolim mos e s'më vesh. Po tani Qa bo visi? Kur ha shumë, Ah, Thash pasha punojnë a i sen. Kina hangër boronicat pa lame sot. po. ndoshta i keni hëngër me dur të palame nga gërmime. Ato ju kanë bërë Ja, dëm. ja, Ja, me por ladi. disa ishin normalisht me pesticide kanë shku i kanë marrë. Fola keq, e kam shumë qef këtë. Si t'ja bëj? Që? Duhet me heq. Prit? U, sa e keq. Din me la rroba. Duhet me heq, jo, A din me la rroba, vlla? Si rasti është? duhet me heq, duhet me heq. A din me la rroba. Pastaj e shih, mos bësh për pis. A mund ta pastroj jo? Ja, ja, se nuk pastrohet. I pak me një lesë, me një ujë. Gjë më, e nuk pastrohet më. Po çfarë? Pastrohet, po pastrohet. A do fut lavatriçe? Çfarë lavatriçe ku Që lahen më këto? din kë, vlla, ti. Jo, jo. Nuk lahen këto, jo. Lesë me ujë. Ke edhe në tualet. Kujdes se mos e bë me vaj. No, zot. Se jam vajos më. Pa haj dreqi, po qa fola keq unë që... E ke, e, kështu është ku merresh me Pak verën. pas kemi djathë goxha. Do t'i quash gjitha për vete. Nesër ë, Në pak sot qa do që të thoje ti s'duhet reagoja, sepse më ke bërë një masazh të paparë. Nuk do të harroj atë masazh. Ta them sinqerisht, s'më kishte ndodhur ndonjëherë të kuptoja sa e bllokuar isha në kolonë. Ishte keq. Po një edhe një që tash. Jo, po nga që kom vujt vetë, Po ti kum ka ma, po, kum ka masazhu, unë i kom pyet për çfarë kjo si bëhet kjo, se Kur ta provoj jaka, atëherë do t'japi drejt, se tash i s'digje. Tre preka ku kishte këto gropo, këto gungat gjyrat, e sheshova, gjithsa i moment ja dha ajo kështu, po, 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 e u lirë, po, këtu te qafa. Kam frikë se kot të laga parë. Po do, e hi, tha. A mos? Urdhro. Ka më thu jaka? Jo, u laga kot, them se asë gjë s'pastrova. Ja, pisë do të thate, pastaj. Ajde, nuk e di, po këto s'besoj se lahen, këto A, do të cop, tha. cop shumë delikate. Si që Po le e pak për jashtë, tikun. Jo, mos E, e pak thatë ke dikun dhoma, të se është rosë. super vapë. Vare Do thatë. isha nisur. Unë do laj dhëmbët edhe. Jo, mos na ik tash edhe 10 minuta. Hajde, hajde, Unë po rredhe nejta pak. këtu, s'maron asnjëherë. Jo, jo, po edhe unë jam tu A nejt. mbyllim pak derën atëherë në qoftë se do bëjmë dashuri? Po. Se na shef gjithë bota. Po. Nuk jemi në Amsterdam. Ati i maj gjitha hapë. Kemi në Amsterdam me ko hap xhaketë kasetit atë si për pjosë. Po s'jam koshiente për këto, kështu që nuk quhen. Ma kujtoj një këngë Portishead tani në këtë momente. Po, e, më e thjeshta ka qenë give, më e thjeshta. give me a reason to be a woman. E ma kujtoj pak melodikisht. Give me a reason to be a woman. I just want to be a woman. Ka pas dhe tjera. O Zhak, jo është këto ti? O Zhak. Jo është këto? I hoqi imi kam bërë. Ku i le? Çfarë? Pse? Pse i do ti? Po, se E do të rëndësishme është që ke një pamje të lumtur. Ika, erdha, ika. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Na këpute me këto gëzuar, po. Sa dolli bashkë se pas. Gëzuar. Dash Po unë se sot po çasha. pi për herë të parë gëzuar, Gëzuar, gëzuar. gëzuar. Aman, paç gëzim. Gëz, gëz. Kush shoh këtu? Ishte Adi tash në këtë momente. Kush shoh këtu? Kush shoh këtu? Korbën e madhe e kishte, po e mirë ishte. Po ju pritjap atje e keni pak atë gjë. Po, po dhe jo. Po po. Se kam ti me bijë. Se bëj t'ja për ajo? Po. O, si mami im. E ka menje, fiu, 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 i them, bjerë me me kom tokë. Jo, janë shumë me kom tokë. Po pse Shenjë t'vi me toke, kom tokë? Bricjap dem, virgjëresh, s'ka më Ore, tokë. po, komët tokë janë, po pse t'i ulim? Kur janë tokë, le E të ka, jo janë, Fal. duke. Jena me një janë temë çika tjetër, të një temë fytyra, dashurie. U, e ka një farë vetbesimi. Ke filluar bësh romantik, Jana. Unë e kam qesh Kur e ona i pul, Me po, vërtet? po sa ngra pul. Nga smoj liri. Po ti tha, si ja, pse ashtu tha Jakën, tha, ke filluar me këto, më tha mua? I thash, po unë kun, kur u dashurova me Jakën ishte me temperaturë, edhe ishte shumë fragil. Befas një ditë ai u shërua, iko temperatura dhe u bë shumë i fuqishëm. Po si do i bëhet? tha? Po presi thash ti filloj prapë temperatura. Të bëhet i prisht. Ai që ata po më thirra të të ora, me gërmu. Që të smuesh pak. Ah, Ka qenë njëri, po Ja, ja, kjo tha është histori e mirë, vërtetë. kur këta ti se e njiva, se bashkë ishta mendimin e timi. Tha e meriton ai djalë, tha minimu, tha se është shumë djalë i mirë, tha dhe zemrën e pastër. Pa shoh zoti Po, kështu që tha. tha liri, po. Se këta mënohen me Po jo, me jo kriju, vetëm o, aty, sa po, herë janë ky- kriju, ky sa- mënu sa me po ka kriju hyrë. lloqe ndaj meje, ndaj Mozës. Neve këtu në ka ardhë, vlla, bedin, na për një me. Si ka qenë? Ha? Pse si ka qenë? Ka qenë qysh është që tash, vlla. Na për Tash një është me. mirë, po kena heq picir. Kena heq shumë, më vlla, na i na kam veç dy veta, më Ah, vlla. si që tha... Më tha i ditë jaka se harroj kur, mos a tha duhet shpërndami, tha se na doqën këta, na shkatërruan, po, se i kishin nominimet. Kishin vetëm, po. plane, na, Ka më- qenë ky i liri të mërshëm, po ju prish plani se. Kena plane, na. Hikën, hikën. Se ndryshe se u shkatrëshin, ishin 18 veta kundër neve, vlla. Qa di unë e 13, 12, sa ishin. Ishin, ishin shumë. Vlla, kur të qëshin 13 veta nominim, krejt mu e Mozën, non stop, se do ishin më më qitë nominim mu me këta. Po, që ti ke një- Se kjo, po, e dihet kush del, dalune, se publiku me Mozën. E kupton ti ku e gjuhin këta? Në sfidë erëzoj unë e Mozën, nja fut Mozës knej, apo kupton, na Nejse më. Ajo shkuara është, të harruar, na, na, shamas. na, kena shumë, Fut në një një zhak. Ha? Po le të fusi se s'ka. Na kena shumë thika në shtëpi në Bllaqko në Moza. Na po them. S'na hy hy. Jo thika, thi, thiçka. Thiçka. Kështu i ikim, si rrëmujsa. Kështu ja bojnë anë në Moza. Se më njëherë të në tunë Kuptoni se si janë gratë? A e kuptoni se si janë gratë mos ik thot, do rrish këtu. Pastaj ikim vetë. Pastaj marrin qesen me gjonat e veta dhe nisen. E lash soni nuk vi. Jo, jo, ju ikni që se unë jam kështu. Sa të pim një cigare pro, dhe do pro vim prapë. maskile, jam pro meshkujve, kështu që ikni. Vetëm një cigare do pim. Rrini sa më gjatë, se më Jo, vetëm nuk rrim krijoni dot gjatë, kushte është për plot edhe romantikën. Njeri është shumë i meqëm. Mu kjo më ka bind që është njeri shumë i Kush Po, për Ilirin? urën mes Bujakës edhe Ilirit e ka bo peq kjo. Kon, ai Kjo bën ura qëtu në fermë, se sot ja thanë edhe atë Mozës. Kjo ura që i bën Moza nuk i parashikon kurkush. Vetëm njeri që mund e bën urën për mes mi e Blerinës është kjo, se kjo Po më tha që e përqafova Jakën, është e vërtet? e u qova unë i thash urime. Edhe tha, po më do këtë që di. Thash, Urime, moj motër. I bëra intervistë sot ka qenë intervista tre çerekore aty që i bëja që ta kuptonte mileti kush është. Po, e pe, Ajo shumë mirë rrimerët ke me fol. Sarën, rrimerët me Sarën. Po, I ka hudh trutë e gomarit ajo. Njerëzit e vërtet këtu ndikohen. Kështu Henry ishte i vërtet në fillim. Ishte shumë mirë me mu, me muzën, u shoqnu. Sa erdhi Zhoku e sene, u infektu direkt. E kapi kjo, sorra e zezë. Edhe Ajde, mos e mos bëjmë përgjithësime. Se Po ai jo, filloi po, edhe me fiks, po. Vanesën lëvizi pak u aty e ndiku ndihmu. kogja shumë pe. Di unë, S'ka kom pa, rëndësi. kom pa që S'ka të rëndësi. në gjutje. Po, po. Ne shumë Ja ndiku. përmeni prap atë punën e Une, une ngëj këto se unë e di kur ma ka të mirën, kjo vetë ma bëjke, ma mirë re me Ilirin që e ki armik, Po, normal, hapur, se që re zbuto. me, apo kuptën, këtu, na kena thyj grupime këtu, unë e që kjo muza, Shiko, bashkë. Iliri ka një karakter të tillë që të lufton, po ka momente që pastaj ta tregon. Për shembull i tha Adit, T'jep kur drejtësi, po. ishim, ishim aty ke Kuse Fakiri, pretiq. ishim ke Fakiri dhe kishte shku lufta maksimum. Erdhi i dron, fillova duke i fol atij dronit, kur dëgjoi Ilirin që më habi se isha, e kisha kundërshtar për kokë. Ishim I tha- shumë, po. I tha, Adi tha, mos u lodh kot me këtë, tha, këtë nuk e mund dot ti, tha. Kjo është personi, tha, më unik që kam pa unë, tha, femër, tha, në jetën Edhe e time. ka, e ka E tha, e tha, do me thënë të vje çudi se ai është duke luftu, e ti kupton që ky e ka këtë luftë për strategji, po e ka haptas dhe që ta thotë edhe vlerën. Se është merë për shembull njëri që Dy herë kam mbrojt këto sot. ë, edhe Dy herë të kam mbrojt. Verina. Aty janë tre persona që janë Iliri, Sara dhe Romiri që që kanë fut plan aty Tanë dhe me, me ku bashkë. Kur në fakt, gjaja më e tmerrshme është që gjithë secili prej tyne në një moment e një tjetër, është gati me, me shkel tjetrin, të trepa. Edhe? Edhe kjo gjë mu më ka, ka që në qa pa ju më tonë, seriozisht. Atë se do shohim nesër më apo? Pa pa. Do shohim kush do zgjidhet për atë. Mu një herë më kanë, pa po. Po ma sonte si u, se unë, ka pa i njeri, e ka pa Sara, edhe pra, Romiri, indirekt, u kap, që mu, Ne do e kalojmë në sportivitet. We don't even give a trust me, Yeah, I know. Kur tham trust me, tham trust me. Tonë që agjitim, agjitacion që kanë, që tonë, e thellë Sara. E kanë prej kësaj, në Itali i thojmë kështu. Frika. shohim si ne ekzorcizm vazhdim, do ketë edhe sfida. Unë mas 50 ditë, 50 sa kena ba, më më thamë kam rrit, ne i thojmë pace dei sensi. Pace dei sensi, jam... Gjithë tonë, Po, sa ashtu mua, s'kam ma frikë për kurgjo. Trimet e tu ma majt. S'ka ndjesi më dukur. E, po nuk ka e thjesht. I know, I know. Hajde me mos. Kuriozitet. Pse nuk më ne? Pasur gojën që ta laj. Ti ishe në punë të tuja, thash kam kohë. Unë isha gja për pak ja fus gjumë. Same, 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 same. Bravo Velo, bravo Velo. Ma kanë mush me treja. Mm. Velo, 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 vel. Po, që i kanë buzëkuqat. Që kemi? Thanks, dear. Shumë çuditshëm jam. Unë s'kuptoj asnjë gjë, prandaj. Ja, ti kupton shumë. Të betohem. Ja, kur takohemi, ke shumë punë sonte? Ja, sa të lej këto dhe erdha. S'ka gjë. Mund të rrish edhe më gjatë në qoftë se ke. Pa më. Dëshirë. Nuk do, do kënaqesh apo s'ka problem? Pas kam të buzëkuqa unë këtu. Ua moj mami sa qef. O Leo, çfarë bën ti re? Ky është një moment që jam vetëm, mund të flasim. Kështu me kamera, se s'u bë gjë. O Leo, çfarë bën? Çfarë han? A të ka ngel ndonjë lek më i shkret? Ha? Po të jetë kështu, fol me këta se të ndihmoj ndonjë gjë, pastaj rregullohemi. Ej, po macet mirë janë? Të kam shumë xhan. E di që ti je ashtu siç je, po të kam shumë xhan. Nuk e di a më dëgjon. I miss you. Angel. Demoni im. Ciao. dorë të vogël, sa me mbledh pjatat. Po, më direkt. Thash se do me lanë. Jo, më një shu sa më të e lanë faktën. Oh, Big is back. Big D is back. Pime dhe cigare. Po, shkoj me pimi cigare për para, mledhim pjatat, edhe më nej pimi edhe cigare mrapa, më nej ja fusim gjumë. Si e shef si plan? Si dush ti, si dush ti. Po më thuj me edhe ti, që ose s'don, s'don. Pim, pim. I sjeli, bro, unë një, dy. A sa lezet tash kur i kena këto. Po. Ah. Më nej të bardha mu më pëlqejnë shumë. Mm, i bim shumë sy. Perfekt. Bella, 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 okay. A është ujti jot? Ha? Ujti jot? Qa është? Po. Bello, bello, bello. U, e ki pa projektin tëm? Tu, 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 tu. Nice. Shumë pëlqen. Se keni pa këta? Sa kam buri. Na bo, na kanë ba me ba një kam, Po. na kanë ba me ba një kampanja kështu, campaign për Lancaster Police. Një photoshooting. Por e kena përgatit na, do më thonë atë Duhet ajo. A ti bashkë. E këto? Shejote. Bravo, po. Nga kush? Wow. Santa Claus. Santa Claus. Santa baby. S'ka gjë, mos prit, veç vesh. Që janë? Ti shoh vetëm po. Santa baby. Oh, këto sikur po i njoh? Nuk i njoh. Jo, e bukur është që nuk e di kohë. Më dukshin se ta të mia. Seriozisht. Klevisa, rregullon mikrofonin. Fal. Klevisa, vendos mikrofonin. E vendosa. A është okej? Nuk e di fare kush mi ka sjellë të rroba, po nëse mi kanë sjellë gocat, po çuditem. Nesër kena festën? Yes. Okej. Okej, pas kanë sjellë ngjyrat e mia të preferuara. Pëlqen shumë. Hey, I love you guys. Faleminderit shumë. Kushdo që mi ka nisur. Ju pus. Santa baby. Kam kaq shumë rroba për kaq pak ditë që kam ardhë. Katër valigje gati. Po se një kjo qesja madhe, me dy kam ardhë, një më erdhi dje. Unë kam fillu me u vesh. Kush ma ka ble këtë bluzë? Të është vonë. Të përpara rrisha vetëm me njëjtat gjane. Këtë është? Who cares? Në sensin, faleminderit, po tu mas e ditë. Me ditë. Erla, që të marrë vetëm një këshu. Mm E këtë komodini jem, se po shkoj e qaj këta me la, okej? Okej. Një këtu. A është ne? Na kape të bo pisniqe, si i thuti. Jemi të provu ardhë. Ajde, do vish? Tu më hongra vallaj, po du me sistemu këtë tavolinën këtu të... A, bravo, Gini. Ja, ti ishte pisliqet që janë, A, ta provoj me herë. ti u të gjitha, A mos e kina dhe do vjetë para Zot më teje. falë se gjithë kjo Ma bukë duhet këtu. pak arë. O të keqin e, o për kokën tënde, aman, aman. No me lërë. Ma qa ka diçka që e përdorëm në gjithë. Qa është kjo shia? Gëlli. Arë, po edhe diçka ka. Karakter. Po, Më kujtu, po, ti bravo, ma ke mësu. bravo, karafil ka. O gëllë karafil. Që po na bëj ka trupi. Unë e kam hëngër një baklav. Sa Në kina ju në muza. Dinosaurat. Po të shkoj mendja për arë, do më thush mos ama emrin kokorare, dhe ajo. Mirë? Të dua. Edhe unë. Është kanë etiketa këto. Do ta provosh? A, këto. Jo, faleminderit, e kam një si kjo. Do një arë. Jo. Po të shkoj Provoje mendja se nesër shumë e një mirë arë, ta jap. Po. Do e kem parasysh. Mirë. Sa gjëna kjo raki sa e mirë. Sa gjëna që e kena pak, më thonë. Tepër- Shumë ishte e mirë. Tepër e mirë. Po, po. Provoj, e, ti se provoj. Nuk tërhesh E çaj, çaj, çaj e ma nalt, se po të ngec atë, po, po, ka i pik. Santa baby. Ah, Sërgej, by the way. Bukur. Kostumi? A, rrash, faleminderit. Kam unë një kështu, po një jeshil ma Më të hapë. oliva. A, më, më, më të hapë. Ma të hapë, po. Pak më të hapë. Ku i dhe këtu me të lëndshme? Duhet të kesh aty. unë. Santa baby. Shije re. Mu më këshin pru velo, aver ma këshin mush. Sak? Po. E kam po, ja, kënë kam po. Po i kjo i tu, se kisha po i këtë. I vetëmi sponsor. Ha? I jami që e përdori shumë. Velo, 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 velo. Velo, velo, velo. Ku do i kemi keq? Atje. Të veni unë, hajde se s'du të rri këtu. Se që kam ndjesi që po na shofin. Po, me të tanë, se ktheva kokën. Oh, po. Po të hupi lentja? U, pa taron pishin. Pa taron pishin. Më hupi për i he, i hoqa, krejt, buna gjithë Mm, okej. Disi është puna. Ka thënë i regjizori i fundit që kam punuar me të, që është shumë i madh. Një fjali shumë bukur, shumë domethënëse. Ai ka thënë I don't give a fuck anymore. Anymore, ka shtu anymore. Sa e pyet më? Apo sa i ka bu kundër tanë Hollywoodin. Ti me sizë më gjanë me një aktor. Pasha zote. Kujdes mikrofonin. Ah, okej. E, Çfarë aktorit? Nuk e di ke, po më kujton një aktor shumë. Sa do më kujton? Kush? Ja, zë një qef kanë tash. Pri Po ja. knaqen. Se Ma një. moj gojën, ma moj gojën se për të madhin zot. Një qef kanë. Në të pi cingare. Një qef ka, disi aty djeg. Ka puna të Zhakun, do ja thënë atë dy fjalë të mira, veç se me qenë prime s'mori. Zhaku i heri ka ikë fytyra. Po, ja hi, ja heku unë fytyrën ma keq. I ka dalë emri. Parë mu, mu afru. Shkojte i liri tha. Do të vi këtu. Mori djathun me eko për aty. Merre. Po, moj Zhak. Ha, fill. Si i marrë më të mia. Po dal unë, ka për dal një ajo për shtëpie, bro. Unë të prisoj shtëpie s'dal me e ditë se. Po ja, më ka punë ashtu. Thjesht Po jo, më jo, është është a, nata a për atë. 50 vjeqe. 50 vjeqe dhe mu marrë me A di që- kalamon 19 vjeq, se qy vetën kalama forë, po po e marrë si shembull. Po, po, po. Mu marrë me mu, do t'i vi tur pasaj, jo mu që merre me Po atë. s'ka prit, s'ka, s'ka lanë gja pa i thanë Vanesës kur ka vend tu. S'ka lanë gja pa E i di, thanë. unë shumë mirë se qa bën ajo, se e kam S'ka lanë gja pa e thy, pa e... Po më vjen keq se a kupton e m- ishte i për ju kështu që u qetësu e... Po tash fillojnë e shkurtohet koha e bëhen mat të mos më shty prime të këtë parasysh. Panin të dali tjetër i në tanë nominim, ma ke parasysh. Si u bën, tanë shok. Po i që bëj shok unë me pasha zotën. Veç më le sot se sot s'kam pikë durimi mi kthy përgjigje asnjanit. Shkoj nesër. unë. Se më çudisin shumë. Se dy tre për dy tre Jo, po për dy tre koka që ishin aty që më dolën mu zotë, mua beti aty shkoj në muljen tavolinë me te. Kupto ti ku është sensi i gjasë. Këtu në kjo. Po, ora, unë e di shumë mirë se qa notu, se e kam njek. Gjithë se cili këto ka për rrinë me këtë disi që ta thash unë ty. Edin, të është rrinë me këtë duan. Të rrinë me këtë duan ata. Por ideja është që unë e ti për shembull tash kisha pas qejf me fol për diçka, edin, po jo për ta. Po qa po them pas unë se erdha me S'du me fol për ato, fol. po janë të mbo me fol për to. S'ka, s'ka sens. Një të knaqësi kanë, një atë cënim kanë, ma mirë me thanë, që e soni u kështu. Se soni ka dy pare me në kokë dhe i kupto dy gjana. Rregullo mikrofonin. Vazhdo ti sa po i kërkove falje, sa po i kërkove ndjesë, brava! Vanessa të dua! A, të shu pa va, e? A ishte vo? Të dua Vanessa! Ah, qa je ti, moj zhak, Po s'vi t'ulem në tavolinë me persona të tillë. Pas ke vënë syze! Kam nevojë për negativitet afër, du Mos vetëm me pozitivitet. pa! Kam muhabete me bo, kam bashkëbisedime. Ma falem! Them që ma falem. Është rregulli i... Ha? Është rregulli i bashkimit. Duket vetja më i fort. Po s'du me fol me ta. Prit e zot. Jo. Jo thjesht po arritet, po arrit të njoh, domethënë, gjana të reja dhe po mësoj gjana shumë të reja që jam shumë krenare që e kam pranu. Janë të djallëzum, të Prit, dojnë prit. tanë me mrrit finalen, Ore, e ke parasysh përveç janë. kësaj, përveç kësaj, ndihem shumë proud of myself që po arrit të njoh mosha të ndryshme dhe mentalitete të ndryshme të çdo lloj personi këtu. Në promotion që kam. Po, po, Për zotin. absolutisht. Kjo është shkollë jetit. E kena thanë gjithmonë. As nuk më Kjo intereson është fare shkollë ç'a jetit menon. Shumë e fortë. Unë të njëjtën, sigur ja ula fytyrën edhe herë sot në prime, unë ja ul për herë dytë prapë tanën në prime, më nuk lodhem fare, di shumë mirë se kush më suporton e kush jo, nuk po më intereson fare me e di se dal ma e keqja në botë. A nive që bëni? Bëni. Voni, sa më dhe i fille këthej kur i thash unë. Ti i kërkove ndjesë, më këthej më e Vanessa. Edhe gjëja që më ban më me nerva, që më çmend krejt, është si që thash edhe parë në prime që e përdorin më sulmu mu. Një person që nuk hin kur gja, një person i pastër, një person me një shpirt flori që nuk hin kur gja në mes me këtë. Kjo gja mu më hek truni. Por, mbedin dëshmoj. Unë kur bi me fjet jam i qetë. Kam kushencën të pastër, krejt. Unë vje me ndru dhomë, veç një veç një fytyrë mos me e pa ma me sy. Ja, më ma. Unë të kuptoj se Jo, po më erdhi këtu kam sot, kalu këtu, dy sot më muaj erdhi këtu se e me ngjove këtë si tha, gjana, e po. ngjove si tha, tu boj lojë të shpifun mrena, tu sjell Mhm. çunat për gishti, e tha i gjë tillë, mu pa ne unë reagova, se unë se kisha në mend me i kthy përgjigje asaj lloj femre fare. Ata një lojë ekuilibrash, ata një lojë Unë e kisha me personin që kishte bërë atë vizatim që mu më erdhi shumë lojë keq, shah. po dje s'desha Ti me prek reagu. Henrin, atëherë S'desha me reagu dje se ishin tanë shtëpia në gjumë, ishe tu marrë gjynaf, se s'kam qef me jau prish gjumin askujt. normal. Se të kisha reagu dje, i kisha qu tanë në shtëpi në kam për sha zotin, e s'më kishte interesu fare. Po i kam ja dy pare me në kokë, nuk jam 50 vjeçe me në kalamajsh. Normal. Ja, s'po baja si lloj gjëje me dalë prime, po jam të nejt vetvetja realiste me çdo lloj gjëje e sinqertë edhe kaq pik. Nuk çohem unë as me bë vizatime, as me dalë nëpër cepa shtëpie, mi mush menjen tjetrit, me pas personin tjetër në fjalë me qef me zor. Fare zero. I lidhun, e lidhun jashtë. Po mu më pëlqeu shumë bukur, nuk e di kush ja tha nga opinionistat Heni që i tha.